Familia Shpuza në qytetin e Shkodrës prej disa vitesh është në pritje të një dokumentit pronësisë. Do të apisë kësaj banese më shumë se sa 100 vjeçare, por dyerve të institucioneve të shtetit në Tiranë dhe në Shkodër, ato nuk kanë marrë ende një zgjidhje. Në një gjendje të vështirë, pasi banesa amortizuar rrezikon të shëmbet mbi kokë, e më pas, përgjegjësia e këtyre institucioneve do të jetë disa fish më e madhe. Refik Shpuza, pronari i kësaj ndërtese, tregon kalvarin e pritjes. Kam shkuar me gjithë gru 10 herë kështu. E kam bërë Tiranën me makinë, pa e keni këtu, e keni në Shkodër, do t'ju çojm. Shkodra thotë nuk na ka pru Tirana. Kjo ka me deri tash këta vjet, një kështu kanë me letra dokumentat. Pa u bon për punë shtëpie, ti e natyrë, ty ato rënu. Atëherë kanë thënë përpara janë danesi kena na kanë borxhe e kena borxhe danesve. Danes kanë kry punën e vetë atë, edhe sot e këtë dit nuk kena hala dokumentat e dhënëna si certifikat për tapi i shpijet. Por ajo qëfar është më rrezikshme është banesa. Amortizimi i saj prej shumë vitesh ka si edhe një situata s'pak normale, kur familjarët gjdo dit jetojnë me frikën se objekti mund të shëmbet dhe t'i marë dhe jetën. E kjo situatë është si shkaki i mungesës së dokumentacionit, pasi nuk mund të ndërtohet pa pasur dokumentat përkatëse. Refik Shpuza, në këtë gjendje, ka një apel për shtetin. Unë kërkej për hipotekse për shtetit që të më bënë sa më parë dokumenti i shtëpisë, më të përfundimtarën, se me gjitha janë të rregullat, aty që kërkojnë certifikatën, njëtet në bënë sa më parë, që dalim prej kësaj shtëpie që jenë të rënumun, edhe të jetojmë pakten një shtëpi tjetër me qira dhe sa të kapit shtëpia jonë mu kapë ndorë për mu hedhë në tokë edhe mu bëjre. Një apel i qartë që kërkon përgjigje, një përgjigje që duhet vi pikrish nga institucionet, të cilat kanë përgjegjësi për banorët e këtij qyteti.